Përshëndetje miq të kanalit Alba Story. Në moshën 20 vjeçare, më pat kapluar cikleti dhe nuk duroja dot pa dikë. U dashke që t'i pres procedurat patriarkale, deri të bësha gruaja e dikujt, që nuk do e njëja fare deri në martesë, ku me krizën më të madhe financiare. Dhe aqë më tepër dashurore. Me gjithat, unë një fest ja lëshova syt një djaloshi, nga një fshat fqen, dhe lidhje pas lidhjeve e bëra atë për veti. E mora let që të më mete. Gjoja se familjen e kam të vështirë dhe nuk do më fejante për të. Ashtu edhe vepruam, disa muaj më vonë. Nata e parë ishte fenomenale, për pak sa me droje me gjitha të. Ku e dia se si do t'i dugesha ati djali, i cili nga ajo nat e diri mësat është burri em. Pasi më kaluan ato ditë para gjatë të cilave, gjeja pak dhimbje, kuptova se nuk ishte dhe aq i fortë si mashku. Kishte një shkap të vogël. Unë gjithnjë e më tepër dëshiroja diçka që do më mboshte plotësisht zogun tem, që kërkante të hynte diçka në të. Kaluan ca vite dhe ne u bëm me dy djem. Atë hendjeja edhe më shumë nevojen për diçka të madhe. Harova të them se para se të lindin djem, burit jam busha mendjen se nuk jetohet me familjen e ti. Prandaj, pasi ai u bëlesh me ta, vendosi të shkonim në krye qytet. Aty gjeti një banes shumë të mirë dhe në një lagje paksa të fshet. Sikur të më kishte pyetur mua, vend fenomenal për të shijuar on atë që më mungon të kaher, sidomos pasi linda djem. Një burr i cili kishte vetëm një vajz, ndërko që gruan e kishte, jashtë zakonisht të shëmtuar dhe të trash, ja vura syrin me një her. Nuk ishte kush e di se sa i bukur, por kishte një stel që më përshtate i mua. Buzqeshja e tij kur më përshëndeste gjatë ndeshjes, në përshkoll apo edhe në shitoret, më nxejte. Ai e kishte nuhatur këtë ndjenjë dhe filloi aksionin. Sa më pëlqen, nuk e ke idenë. Do të dëshiroja të kem vetëm ty një herë, e pastaj le të ike, më tha prerazi dhe u largua. Unë fillova të mendoja në çdo kohë për këtë ofertë, nga ai, ta pranoj apo mos ta pranoj. Të nisi këtë lojë që dëshiroja shumë vite apo jo, do të ishte frikë apo jo. Kaluan dhe ca ditë dhe ja pa pritur u takuam me Hafirin në parkun e ndërtesës, ku ne rrenim në kohën e lirë. Nuk është fertë mos më përgjigjesh, nëse e meriton, por më besa që ti më pëlqen dhe nuk e kam me të keqë, më fliste pa ndërprer a e, ndërko që ofrohi gjithnjë e më pran meja. Unë vetëm e shikaja, për që gjoj goja mu frenua fejtësesht, e shija se njëra do të ndatë me mua, friga ose kënaqësia e shumë pritur. Me gjitha që ndroja e stejpor, për derisa, a i mua frua dhe ma hodhi krahin në su, ndërko që fjallet nuk i ndalte. U bëra si kur pulla në shi, as të tërhiqesha e as të qëndroja atë. Por Hafiri ishte ekspert i këtyre punëve. Më shikoi drejt e në sy dhe më ngjiti buzët për buzët e mia. Unë fillimisht nuk reagoja, por më vonë ja ktheva edhe on. Pasi harrova se ku ndodhesha dhe me kë. Më kapi për të pasme dhe më ngjiti për trupin e tij. E bashkë shkuam në anën tjetër të ndërtesës, ku nuk ishte askush. Ose i fort ishte. I fort ishte edhe në shkopin e tij. Sepse vëreja kur më prekte bi pantalonat e holla, që kisha në atë qast. Nuk e di se kur e kishte nxjerr shkopin e ti jashtë. Por e hetova kur ma kapi doren dhe ma shtrëngoi në të. Ky është shkap. Arrita të lëshoja vetëm këtë zë, i cili ati i andezi të gjitha dritat e gjelbëta. Tanja i, më nuk ishte as pak pri, sepse on humba fare në duart e ti. Me shpejtësi ma futi dorën dhe filloi të më prekte, sa shuplak të madhe dhe të fuqishme që kishte.
më kapi zogun tem dhe filloi me mjeshtri ta prete. Derisa u bëra unë qovë, në qastin kur më ktheu për të ma futur nga mbrapa, u dëgjua dikosh që po vente, dhe ne u nda me shpejtësi. U shkova në vjurjen tjetër të ndërtesës tonë, e a ju fshet diku që ason nuk do e gjeja da, se lëre më kom shiu plak, i cili kishte dalur për punët e veta. Sa po shkoj plako, hafiri doli nga vendi, ku ishte fshehur, dhe qeshte, e she, se ken, ka na bën hora e zez, e më tha duke qeshur, tamam si një dashnor i vërtet. Kjo fjale ti më bëri që të mos vazhdoj më tej, por i thash se mund të vi në banes të nesërmën në mbrëmje, sepse burri më shkonte për një dokument në fshat dhe do qëndronte atje një natë, dhe ai më tha po, por sot nuk të lë këto të rre shkat, dua ta provoj paksa. Kështu edhe nodhe, ai i ofroi shkopin e ti dhe ma futi nga dalë brenda e kishte aq të mirë, sa më kënaqi shumë. Pas 4-5 minutash, a ju derë dhe u vesh shpejt, e ekëm që atë, të nesër më në takova, dhe i thash, sonte, mos harra. Sa për shqetsua çdo gjë, a i erdi në banes, dhe unë beta si qyqaj. Nuk dija se çfarë të mendoja, vetëm se i shikova. Si e marë në qafë, ashtu e ngatruar në të undodha në dhomën time të fjetjes, të cilin dhe ndaja për her të parë me një mashku tjetër. Hafiri mi hoqi atë në të paklecka, që kesha, dhe sa lezet filloj të më lëpinte. Këtë burri em nuk e bënd e korë, për as një qme, që shte vërteta, unë kam parë në për filma, por edhe mua më zhdukur si një veprem shtazarak. Por kjo kom shio më bëri që ta shijoj edhe këtë knaqësi. Nuk kam ditur se është ka qreze, ti qenke mjeshtër i zogur, ombresja si e marë, diri sa aji fare nuk bënd të zë, por vetëm me lëpinte edhe më farë, e që mua më bëri të arri ekstremin e farë. Në atë qast, aji më ofroi të fytyra vezet e ti shumë të më dha, e kapa për shkope dhe për her të parë e putha majën e ti. As këtë me burrin nuk e bëja, thjesht, sepse këto veprime a i konsiderante si anormale, nuk e di as vetë se si më ka ploj dëshira që ta përpi të tërin atë alamet shkopi, edhe pse nuk ishte e mundur, sepse ishte shumë i marë. Sa po e kam bështjel marjen e ti me buz, a ju derë, për fakt sa nuk më mbushi gojan. Nuk po mundja ta bëja që ta përpia atë lëngë, por e lëviza fort me dorë duke e parë për herë të parë se qka do të thët vulkani i vërtet. Me dorën tjetër i shtypja vezët, e që a i lëshon të zëra të pakuptueshëm në atë qast. Ashtu, shtype, nxirja lëngon për test e komshiu em i dëshuruar në atë qast. Më shumë se çdo gjë tjetër. Pasi jemi shterë mire mirë, shkuam në banjë, ku edhe atë përjetova diçka për herë të parë, sa me mjeshtri dente të ma shkumaj tër trupin, e sidomos mollat dhe zogon. Dhe në atë moment, për të ndjekur historit tjera, bëje një video live. Faleminderit që ndjekët historin time.